Milva Ekonomi kryeson listën e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste për qarkun Durrës për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Në një intervistë për Adrianet, ministrja aktuale e bujqësisë dhe zhvillimit rural flet për fushatën, e cila si asnjëherë më parë është e kushtëzuar nga masat kufizuese anti-Covid, duke u shprehur se Partia Socialiste vjen në këtë zgjedhje jo me një program, por me një plan pune. Objektivi përcaktuar nga vetë kryeministri Rama për qarkun Durrës në këtë zgjedhje është fitimi I 8 mandateve. Edhe për kandidatën ekonomik, ky numër është I padiskutueshëm, por ajo shprehbindjen se elektorati socialist në qytetin bregdetar mendon më shumë. Tani mua më takon që të jem tek ajo pjesa ku njerëzit besojnë që janë bërë punë të mëdha. Dhe besojnë fort, sepse në fakt në Durrës, një gjë që ka ndodhur është që Durrësi u godit nga dy gjëra, ndryshe nga shumë rrethe në Shqipëri, nga dy gjëra që ishin si force majeure dhe nuk kishim që bënim, tërmeti dhe pandemia. Por përveç kësaj njerëzit panë që ato e kishin në afër qeverinë, në gjitha rastet, e kishin afër në kohën kur ndodhi tërmeti, e kishin edhe për lehtësim emocional, po edhe për lehtësim të menjëhershëm infrastrukturor, po dhe për lecim banimi apo për ndihma të tjera që shteti dha. Ndërko për pandemin, është fakt që në qendrën e Durrësit ne sot kemi vaksinimin masiv, po njerëzit shkojnë vetëm në përmjet ID-së dhe bëjnë vaksinën që u takon si pas grup moshave. Por kjo nuk mjafton. Ajo që ndodhi gjatë pandemis ishte një betej që u bë me ato që ishin të punësuar, që të cilët përfituan duke qenë punësuar në biznese, përfituan pagën e luftës. Dhe përveç kësaj u bë një lidhje midis numrit ID të personit, numrit NIP të biznesit dhe numër IBAN të bankës, do me thënë sistemi, të regoj që ne kemi shanse për të ulur informalitetin. Dhe njerëzit filluan të besojnë që qeveria e ka shumë seriozisht kur thotë që duhet të paguheni sot në mënyrë të ndershme, që të mendohet për ju, kur të arrinë në moshën e tretë. Dhe njerëzit besojnë që krijimi I bazave të shëndosha të shtetit është shumë I rëndësishëm. Sa më të shumë për Partia Socialiste në një mandat të tretë që se ka bërë akoma, që kërkon votësimin e qytetarëve përsëri? Ne kemi, natyrisht ne kemi shpallur dhe kemi bërë shumë publik vizionin tonë. Vizioni ynë lidhet me programin që ne kemi, që në fakt është më shumë një plan pune se sa një program, sepse gjërat kanë nisur më parë, po për Durrësin ka disa ndryshime të tjera. Durrësi, mbas rënojave dhe mbas një ere të të mërshme që kështë qytetit, sepse digjeshin pirat në Porto Romano, sot ka një ekopark. Dhe ekopark është një realitet. Unë personalisht u riktheva para 10 ditësh, së bashku me kryeministrin, kur vizitën e timet fundit e kisha bërë në muajnë ndorë. Dhe në fakt ati kështë ndryshim të madhë, jo vetëm për kryimin e dunave, kodrave që do bëjnë, do shërben si lojra për fëmijët, po për shtrimin e rrugve dhe për gjithë eliminimin e ndotjes mjedisore. Është fakt, ky është një fakt. Nga ana tjetër në Durrës ka filluar një projekt që është projekti e kurudhës dhe e kurudha e Durrësit do të ishte një kurudhë me standarde europiane. Ne dim që nuk janë aq lehtë të ndërtohen këto për Shqipërinë, por që do lidhi Durrësin me Tiranën dhe me Rinasin dhe do zhvilloj dhe më tej ndërlidhjen e kurudhore për transport mallrash me Kosovën apo me Malin e Zi, që kështu edhe ky është një fakt dhe dursakët e kanë parë këtë gjë. E treta që është e rëndësishme është që dursakët nga e prekin për ditë, e prekin për ditë atë që ndodh me rindërtimin. Më shumë shkolla, më shumë çerdhe, më shumë rrugë, më shumë gabina elektrike, më shumë gabina për usjellsin, por ajo që ndodhi është që në fakt kanë nisur projektet e infrastrukturës së strehimit, të cilat përfundojnë në mars të vitit të ardhshëm dhe e shohin dursa këtë gjë që është aty. Përveç asaj shikojnë një bashki e cila është angazhuar për të mbaruar të gjitha ato plane rindërtimi që lidhen me godinat ku duhet sistemuar pjesa e jetës së përbashkët të godinës. Kërkon një tjetër projekt që po merr formë në Durrës, është projekti I portit, I cili nuk është më tani një projekt, është një projekt që ka nisur zbatimin, edhe jo më larg se dje, në fakt në port po shpërngulet administrata dhe banorët e Durrësit e shikojnë këtë. Është një gjë që dihet, shihet që kështu projekti po afron dhe ky është një besim tjetër që kanë dursakët. Unë besoj që Durrësi ka një qasje pak më të vendosur për sa I takon ardhshmërisë, sepse e ka parë se çfarë ka bërë qeveria socialiste në Vlorë. Vlora ka qenë transformim total dhe vlonjatët ndjehen të lumtur për Vlorën e tyre sot, duke u bërë një nga portet më të rëndësishme të Mesdheut, po Durrësi ka potencialin për të qenë fantastik, një port me shumë pritës në Mesdhe.
dhe ka mundësinë të zhvillojë edhe një gjë tjetër që është e mrekullueshme për ne që jemi Durrësak, që është arkeologjia, që është trashëgimia njerëzore, kulturore shumë brezave të njerëzimit. Dhe Durrësi e ka gjithë të mundësi për ta rijetëzuar këtë gjë dhe këtë gjë po bën. Që kështu unë besoj që këto programe që qeveria socialiste po jep për Durrësin janë programe shumë të rëndësishme, por së bashku me këto programe lidhet edhe jeta e përditshme. Në Durrës do ketë më shumë ujë, ndërkohë ka filluar sepse ujësillësi i fushkuqes ka sjellë më shumë ujë në tubat e Durrësakëve dhe projekti i energjisë elektrike i cili me stacionet e ndryshme që pikat e ndryshme të stacioneve që furnizojnë me tension më të lartë i ka bërë të gjithë Durrësakët të përdorin më mirë pajisjet e afatgjata që kanë familje. Bashkinë e Durrësit, por në pavarësisht punës së bërë, ndërkohë në krye është një kryetare jo e zgjedhur po e emëruar. Si e shikoni këtë pjesë pra? A është e domosdoshme të kryet ky proces zgjedhor? A është i domosdoshëm ky proces është një pyetje shumë e mirë, sepse ky proces lidhet me ligjshmërinë që ka vendi. Dhe ligjshmëria që ka vend ndih varet nga disa struktura, është struktura ekzekutive, është struktura presidenciale, janë struktura zgjedhore, janë struktura juridike, që kështu janë procese që kanë nevojë për vendimmarrje të kombinuar, nuk është vetëm një organizatë, Partia Socialiste që vendos për këtë, apo Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe unë mendoj që ne do kalojmë në ligjësinë e domosdoshme që duhet për këtë proces. Ndërkohë nga ana tjetër, edhe pse ajo zonjë nuk është e zgjedhur, është e emëruar, unë mendoj që ne Durrësakët duhet bëjmë një kështu falënderim për punën e përditshme që ajo bën në territor. Në listën e kandidatëve për deputet këtë herë është edhe kryeministri i vendit. Është një siguri për të gjithë ekipin, për skuadrën, apo është një përgjegjësi më shumë? Pa dyshim që është një përgjegjësi më shumë, është e pamundur që duke qenë kryeministri mos ndihesh i përgjegjshëm. Dhe mos harrojmë që lista e Durrësit është një listë me kompozicione të ndryshme. Lista e Durrësit ka gjinin të përfaqësuar, lista e Durrësit ka profesionet përfaqësuara, ka grup mosha, përveç sa e ka qasje me zonat të ndryshme gjeografike brenda qarkut të Durrësit. Fakti që është kryeministri është një përgjegjësi shumë e madhe që tregon që patjetër kjo skuadër duhet punojë fort që ne të arrim të marrim aq mandate ose aq vota sa na jep mundësi të përfshijmë kryeministrin. Është e padiskutuar që kryeministri i fiton mandatet, po duhet fitojmë numrat. Dhe për këtë arsye përgjegjësia e çdo njeriu që është në skuadër është maksimale. Dhe përveç kësaj, kjo bën edhe një tjetër që sinergjizon skuadrën, po edhe elektoratin dhe mbështetësit tan. Bile dhe ata që janë gri i çon të mendojnë ndryshe. Si shikoni ju listën e opozitës në këtë zgjedhje për qarkun? Unë në fakt me thënë drejtën nuk jam marrë shumë me listën e opozitës, se si e shikojnë, sepse mendoj që çdo parti ka pozicionin e vetë për listën e opozitës. Dhe ata e din vetë se çfarë bëjnë. Ndërkohë ajo që unë bëj çdo ditë është që unë çdo ditë shikoj mesazhet që jep opozita për të parë se çfarë qëndrimi ndryshe kemi ne nga ato mesazhe. Ne për gjithçka kemi një qëndrim tjetër. Neve për shembull rindërtimin e kemi proces që duam ta vazhdojmë. Ato kanë proces dhënie parash, ne kemi proces vepre. Është shumë i ndryshëm qëndrimi jon për këtë gjë. Procesi më i rëndësishëm për neve është procesi i çurjes përpara të projekteve. Dhe ne dëshmuam për shembull që kur marrim përsipër një projekt ne dim gjem bashkëpunëtor, dim ta çojmë deri në fund. Spitali i Fierit është një projekt, u bë një realitet, nga një ëndër u bë një realitet dhe kjo na bën të besojmë që ato që janë te lista e deputetëve të opozitës është zgjedhja e tyre, por ne jemi skuadra që dim të punojmë, dim të vendosim energjinë atje ku duhet dhe dim të afatizojmë shumë mirë rezultatin. Në përgjithësi elektorati gri duket se vendos fatin e zgjedhjeve. Cila është strategjia që po përdor Partia Socialiste për të fikur sa më shumë votues nga elektorati gri? Elektorati gri është e vërtet që në çdo qark ka këtë peshën e vetë sepse fushata e këtij viti është e ndryshme. Ne kur filluam fushatën e Partisë Socialiste, morëm të gjithë kandidatët morëm një manual që ishte manuali operacional i një kandidati në territor. Dhe për neve kryefjala ishte kujdesi për shëndetin, distanca dhe maskëzimi, domethënë duhet të përdorni maska, dhe ndërkohë jo grumbullime masive. Që kjo është një gjë shumë e rëndësishme për ne që të punojmë. Dhe tjetra gjë ishte që ne duhet jemi shumë kapilar, sepse këtu mund të kapim elektoratin gri, duke qenë kapilar, duhet i treguar atyre në fakt çfarë kemi bërë, se jo çdo gjë që kemi bërë ne është aq shumë e qartë për elektoratin. Duhet t'ia sqegosh dhe duhet i themi që ne kishim qëllim shumë të mirë për të bërë gjëra, mbase nuk ja kemi dalë për ato që ti prite,
kishe pritshmërinë tënde, por ama zgjidhja që kemi për të ardhmen është kjo. Dhe padyshim që duhet kemi durimin të dëgjojmë të gjithë njerëzit për çdo problem që kanë, që kështu elektorati I gri duhet na besojë për këtë pjesën që ne dim të dëgjojmë dhe këtë kemi dëshmuar këto 4 vjet. Unë besoj që jeta e çdo deputeti këto 4 vjet ishte një jetë që kishte dimension të madh dëgjese. Duhet të dëgjohet ditë për ditë se çfarë halle ka elektorati që përfaqëson. Disa mund të zgjidhen në nivel vendor, po disa duhet zgjidhen në nivel qendror. Unë për shembull përfaqësoj një elektorat që është elektorati rural. Një nga gjërat më të rëndësishme që kishte elektorati rural padyshim ishte pensioni kooperativave bujqësore. Dhe nuk ishte nisma ime, po ishte unë u bashkova nismës së shumë deputetëve të tjerë që vinë nga zonat rurale për t'ia hequr atyre barrën e shkuarjes në gjykat. Ti e merr automatikisht vjetërsinë në punë, nëse ke qenë deri në vitin 91 banor I asaj zone ku ka qenë kooperativa jote bujqësore, por ama duhet kesh vesh të dëgjosh. Gjatë gjithë kohës duhet të dëgjosh. Dhe kjo është gjëja që Partia Socialiste u mëson atyre që janë kandidat për deputet të forcës vetë politike. Po më shumë se një vit ne po jetojmë një realitet të ri të kushtëzuar nga pandemia e COVID-19. Ka kushtëzuar padyshim edhe fushatën. Si është kjo fushatë? Ju keni marrë pjesë në fushatat e tjera? Kjo fushat është pak e çuditshme në fakt, sepse takime ball për ball ka. Por takimet ball për ball shoqërohen me takime në Zoom, në WebEx, në Google Meeting, në WhatsApp, që kështu është ndryshe. Dhe ndërkohë ne jemi të mësuar që ta shikojmë njeriu në sy, ne duam ta prekim, ne duam të shtrëngojmë duart. Nuk është vetëm për fushatën, kjo është në përgjithësi, domethënë ne na mungon në dimensioni I drejtë për drejtë human, është një dimension virtual që kështu dhe kjo fushat e ka këtë gjë dhe duhet bëhesh gati për këtë. Nga ana tjetër duke qenë një dimension komunikimi virtual, duhet t'jesh shumë I sigurt me mesazhin që përcjell, nuk mund t'jesh I gjatë, nuk mund t'jesh I rrumbullakët që e thua fjalën e korrigjon, duhet t'jesh eksakt me mesazhin që përcjell. E kërkon përgatitje nga ana e çdo deputeti, kur shpara se të shkojë në komunikim, duhet përgatitet për mesazhin që duhet t'japi. Cili është objektivi I Partisë Socialiste për këtë zgjedhje të qarkut të Durrësit dhe a është I arritur? Kur Zoti Rama shpalli listën e kandidatëve për çdo qark, juve ju kujtohet që ai tha numrin minimal dhe numrin maksimal të kandidatëve. Për Durrësin ai kishte një numër 8 dhe ky numër u mbajt si I till, edhe në opsionin optimal. Por unë besoj që 8 është një numër I padiskutueshëm. Unë nuk e di në do arrim tek 9-ta sepse shikoj më shumë besim, unë shikoj besim të qytetarët, besim të vendosmëria dhe ngjarjet e fundit të opozitës na kanë bërë pa dysh, ngjarjet e fundit të vendit, se nuk janë të opozitës, janë më shumë se opozitë. Ngjarjet e fundit të vendit na kanë bërë të kuptojmë që njerëzit e besojnë që kur kryeministri ose kur kryetari I partisë vendos për të çuar përpara një gjë, nuk ndalet, është për të mirën e Shqipërisë. Dhe ka durim, ka tolerancën në kjo figurë që është Edi Rama që ta dëgjoj dhe ta respektoj mendimin ndryshe, e respekton mendimin ndryshe. Nuk ishte një ngjarje e lehtë ajo që ndodhi në aeroportin e Rinasit. Ndërkohë jemi në prag të një ushtrimi ushtrimor që do bëj NATO. Dhe Shqipëria nuk mund prezantohet me atë gjendje që kështu me shumë durim, pa konflikte u zgjidh çështja dhe u zgjidh sipas ligjeve, sipas kërkesave që ka ligji, sipas kërkesave që ka kodi punës, kontrolli I sigurisë shtetit, siguria shtetërore, gjitha këto gjëra që pa kaluar në ekstreme sjellje nga ana e Partisë Socialiste. Dhe unë besoj që këto gjëra natyrisht që janë një këmban edhe për elektoratin. Prandaj unë kam besim që elektorati socialist në Durrës mendon më shumë se 8. Mendoni që në këtë fushat do të ketë tensione në dy javët e fundit apo do të jetë qetë? Si çdo fushat që kur vjen fundi në përgjithësi ka më shumë sepse fushatat të kërkon energji dhe energjitë në fund nuk janë më ato të fillimit, e kupton, janë çik më të përqendruara ose të lodhura, kërkon adrenalin tjetër. Dhe është normale se kështu duhet të jetë. Por unë besoj që ne socialistët do kemi mençurinë që duhet kemi dhe na karakterizon fakt në gjithë këto vite treguam që kemi këtë mençuri. Kemi ndar momente ekstreme për Shqipërinë, tërmeti dhe pandemia ishin momente ekstreme, po menaxhuam me shumë kujdes. Fal vizionin që kishte Edi Rama për këtë gjë, por unë them që pavarësisht që do vi fundi I fushatës dhe ai është gjithmonë më me shumë tensione, më shumë kërkesa nga palët, ne do dim ta menaxhojmë siç duhet, do dim të zgjedhim gjithë gjërat. Pavarësisht që ju e promovoni që të dishin arsye që duhet të japim besimin, flasim gjithmonë për qytetarët.
E para se ne jemi shtet formues, ne jemi qytetarë që mendojmë që shtet formimi është i rëndësishëm. E dyta që ne vazhdojmë të kemi në vëmendje atë që është ëndra europiane e shqiptarëve, por ti nuk bëhesh dot si gjithë Europa nëse nuk i bën gjërat si gjithë Europa. Dhe duke i bërë gjërat si gjithë Europa, e rëndësishme është që ne respektojmë individin. Në qendër të gjitha iniciativave tona ligjore, sociale, ekonomike është individi dhe familja, që kështu ne mendojmë fort për familjen dhe për individin, dhe mendojmë që Shqipëria duhet ketë një të ardhme ku gjithë shqiptarët duhet kontribuojnë te vendi i tyre. Prandaj edhe ajo që ne po bëjmë gjatë kësaj fushatës është që po ngrim besimin që Shqipëria është vendi i profesionistëve të rinj, vendi meritokracisë, vendi atyre që kanë dëshirë të transformojnë Shqipërinë duke bërë një vend evropian, duke mos pasur institucione thagma, po institucione prej vërteti, që funksionojnë në të mirë të asaj që është qeverisje mirë dhe llogaridhënies. Ju riktheheni si kandidatë në qarkun e Durrësit, apo besoj se tashmë jeni një më shumë durrësakët. A jeni dakord me mendimin që janë indiferent? Durrësakët nuk janë indiferent, është e kundërta, durrësakët nuk janë indiferent. Mendojnë durrësakët se durrësakët janë mendimtarë, do të thonë durrësakët din bëjnë analiza. Ato që kanë nuk kanë durrësakët është që nuk kanë pasionin dhe mbase mos pasi e pasionit i lind sepse kanë përballë detin, kanë përballë hapësirën, kanë diellin dhe dielli të jep diçka që është drejtimi i brendshëm. Po unë mendoj që durrësakët nuk janë fare indiferent, mendoj që durrësakët din të reagojnë siç duhet në momentin kur duhet. Faleminderit. Faleminderit shumë.